Përshëndetje shikues të nderuar. RTK ka sillur ekskluzivisht dyshime se naftëtarët në Kosovë kanë pasur marrëveshje ndërmjet vete për të mbajtur çmime të larta të naftës. Lidhur me këtë, javën e ardhshme do të dalë raporti hetimor. Burime brenda Autoritetit Kosovar të Konkurrencës që po heton këtë rast, i kanë thënë RTK se nga informatat e deri tashme, naftëtarët kanë pasur marrëveshje të bashkërenduar për të mbajtur çmime të larta. Për këtë çështje, por edhe për tregun e naftës në përgjithësi, sonte do të flasim me Gjevdes Smakiqin nga Ministria e Tregtisë. Zoti Smakiqi, mirë se erdhët. Do të flasim gjithashtu me kryetarin e shoqatës së naftëtarëve, zoti Rifat Berianin. Zoti Beriani, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Dhe pronarin e laboratorit Sierra Lab, zoti Jakub Gashin. Zoti Gashi, mirë se erdhët. Por fillimisht ju ftoj të ndiqni historinë lidhur me dyshime se naftëtarët janë marrë vesh ndërmjet vete për të mbajtur çmimet e larta të naftës, e më pas kthehemi në studio. Naftëtarët kanë pasur marrëveshje për të mbajtur çmimet të larta të naftës. Kështu i kanë thënë RTK-s burime brenda Autoritetit Kosovar të Konkurrencës, i cili po e heton këtë çështje dhe është afër ta finalizojë raportin, pasi ka marrë informata nga institucionet kompetente. Këtë nuk e ka konfirmuar kryetari i autoritetit, por ka thënë se raporti do të dalë javën e ardhshme. Mas lartit të premten e javës tjetër, dhe po besoj që nëse ka, do më thonë, si pas analizave, nëse ka, na do të dalim edhe me emrat e ndërmarrjeve të cilat do të akuzohen normalisht, dhe tani do të fillojmë me hetim të thelluar. Momentin që gjendet që ka pas një marrëveshje të bashkërenduar, një koordinim të bashkërenduar, atëherë autoriteti është i obliguar me ligj që të vendosë sankcionin administrativ deri në 10% të qarkullimit vjetor të secilës ndërmarrje që ka marrë pjesë në këtë kartel. Dallime të mëdha të çmimeve të derivateve ka edhe brenda në treg. Në Gjilan 1 litër naftë në 1 pikë karburanti është shitur me 96 cent, derisa në 1 pikë shitje në Prishtinë me 1 pikë 13 cent. RTK ka pyetur kryeministrin dhe ministrin e tregtisë sepse nuk shfrytëzojnë mundësinë që u jep ligji për naftën, konkretisht në 11 për të ndërhyrë në raste televizive të mëdha të çmimit të derivateve të naftës në tregun botror dhe mos përshtatjen e çmimeve vendore me lëvizje të tilla. Ministri është arsyetuar se nuk mund të ndërhyjnë pa pasur një rregullator. Ne jemi dy bë përpjekje që në ligjin e ri Kosova ta parashë dhe ta kemi këtë rregullator, që pastaj unë si ministër ta kemi një agjencion i cili më sugjeron, më drejton edhe më tregon se çka është rregullimi i madh i çmimit të naftës. Unë i kom thirrë ta naftarët, kem bishedu me ta, ministri është mund të jep detaje të tjera. Ne jemi në koordinim me na vendit për këto tema, pra nuk besoj që ka ikje të përgjithshme prej qeverisë vendit, nëse dikush e shfrytëzon një situatë caktuar vetëm për me rrit çmimet, atëherë ne do të reagojmë. Gjatë ditës, në berzën botrore, sipas faqeve të internetit, një barel nafte ka qenë $49.78, derisa çmimi 1 litër nafte në Kosovë mesatarisht ka qenë €1.13. Ndërsa në muajin tetor të vitit të kaluar, një barel nafte ka qenë rreth $80, derisa çmimi në Kosovë ka qenë rreth $1.20. Pra nga tetori çmimi në berzë botrore ka rënë për afro $30 apo mbi 37%, derisa në Kosovë çmimi për 1 litër naftë ka rënë vetëm për rreth 7 cent ose 5.8%. Në ndërkohë shikues të nderuar, pasi që kemi transmetuar këtë storje, kryetari i Autoritetit Kosovar të Konkurrencës edhe një herë ka paralajmëruar ose ka njoftuar nëpërmjet faqes së tij në Facebook, ku ka thënë se informatat që i kanë mbledhur janë duke u përpunuar me shumë kujdes nga hetuesit e tyre, bazuar në ligjin për mbrojtjen e konkurrencës. Ndër të tjera, ai thotë se nga java e ardhshme do të marrë ndihmë edhe nga ekspertët e Komisionit Evropian, ku si autoritet janë përfitues të projektit IPA dhe gjatë javëve në vijim autoriteti do të dalë me raportin përfundimtar. Por një gjë shumë e rëndësishme që e ka thënë zoti Pestreshi është që i ka njoftuar naftëtarët lidhur me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës përkatësisht nenin 60, i cili nen mund ta liroj ose zvogëloj masën dëshkuese të ndërmarrjeve nëse ato me qëllim të shkelive më të rënda të këtij ligji. Autoriteti mund të lirojë nga masa ndëshkuese atë pjesëmarrës në marrëveshjet e ndaluara horizontale, kartel, i cili i parë njofton autoritetin për kartelin dhe i ofron të dhëna. Kjo pak a shumë është ndër të tjera ajo çka ka thënë zoti Pestreshi, në mënyrë indirekte i ka ftuar naftëtarët që të njoftojnë autoritetin nëse kanë pasur kartel apo jo. Megjithatë, zoti Beriani, ne
javën e ardhshme pritet të dalë raporti përfundimtar, duke se jeni marrë vesh që të ketë çmime të larta të naftës. Po kjo para vitit të ri, do më thonë vitin e kaluar për datës 20 deri në vitin e ri, aty ka qenë i buj një spektakël mediatik, mund të them më shumë. Sa i përket marrëveshjes nuk ka pas dhe nuk ekziston, sa i përket çmimit kartel nuk ka pas dhe nuk ka, as nuk do të ketë. Sa unë e kom thonë edhe një debat televiziv tjetër kur thonë se është një konkurrencë e egërt mes naftarëve, sepse jem shteti më i vogël në botë me më shumë tipika karburanti. Kjo është ajo që Kosova e ka një treg të hapur dhe të lirë liberal. Kështu, unë e kom pas takime për streshën edhe me këta kolegët hetust, është kënaqësi dhe privilegj ose hetusia e bën punën e vet. Janë duke bërë këtë punë. Bashmirë, ne mbështesëm dhe duhet ta bëjmë këtë punë, hetohet, kontrollohet, shiqohet si o gjendja sektorit naftës. Ne gjithmonë kemi thonë edhe thonë, ky sektor ka qenë mëshirën e tregtarëve, por sa i përket marrëveshjeve dhe çmimit kartel nuk ka mes naftarëve. Sa a mundesh ta bësh bashkë Kosovën edhe Serbinë çaq edhe naftarët. Vetëm se kur vjen puna për të fituar më shumë mund të bëhet. S'ka fitim më shumë. Aty ka një spektakël mediatik e kem rastin Gjakov, kur natë do ta kemi më vonë edhe në veç ta tregoj realitet. Por jo vetëm në Gjakov, është ka në Suarek, ka në Gjilan. Suarek ka qenë ai promovim. Ja soi pikë karburante, krejt në rregull. Në Gjakov çmimi furnizues në atë kohë ka qenë 97 cent, ai ka shit me lutem me 99 cent. Me 2 cent bruto moshë të fitimit. Si është e mundshme një pikë karburanti, ka punëtorët, ka rrymen, ka agregatin, ka edhe shumë sektor, edhe shumë gjëra që hynë inkorporuhen, do me thonë qatë fitim, si mundet mbjetën. Unë e kumë bo një kërkes, në Gjakov, si ka ndodhë direkt Ministrin e Tregtisë Industrisë, kumë kërkum nga ta, kur shitet një malë, sukur e kem rastin tash në Gjilan sot çmimi furnizues qytetarë nderuar është 95 cent, sot shitet me 96 cent në Gjilan. Unë e kumë kërku dhe kërkoj, e kem edhe këtu ministrin, që duhet ndërmerr masa, ai mall u duhet në mënyrë automatike të kontrollohet, cilësia, sasia, si është e mundur të shitet me 96 cent. Por jo vetëm në Gjilan, Gjakov, ka edhe në raste të tjera, por si është e mundur që ata të ulin çmimin e naftës, në ndërkohë pjesa tjetër mos ta ul. Kur në berza ndërkombëtare, zoti Beriani, kemi rënje nga tetori për më shumë se $30 në barel. Fakti gjallë. Te na reflekton. Nuk ka reflektu. Ju lutem, ja doni me ditë, na nuk jem Amerikë. Çdo import i cili bëhet prej shteteve arabe 30 ditë don transport. Veç këto duhet mendohet. Çka do të thotë? Ne kem pas rastin edhe te kryeministri kur e patëm takimin edhe një farforme kryeministri shumë mirë na pritje, falenderojmë ku e dha një mendim shumë të mirë, ju kisha lutë mos e shfrytëzoni situatën. Bidnu, lutem sa përfundoj edhe pak, lutem. Po. Lutem, nuk është shfrytëzu kur farë situate, çka do të thotë që unë mujtë ta ceki këto që çmimet. Do të flasim konkretisht më vonë për çmimet, por sa i përket transportit 30 ditor, a ndodh edhe kur zvoglohet bursa edhe kur rritet. Unë merr mirë kur ndëgjova dje ministri Shala që e dha një premtim edhe kom pas takim me to ku tha që do të bëhet rregullatori. Ju lutem. Transporti është i njëjtë në të dyja rastet. Transporti nuk është i njëjtë rast konkret sikur me Maqedoninë, se Maqedonia pjesë Selanikut e bën me. Flasim për Kosovën. E Kosova nuk ka rafineri. Kosova, do të themi më pas. A ka pasur kartel, cili është mendimi juaj? Po blen përshëndetet edhe fillimi e time nga agensioni antikonkurrencës. Mendoj edhe pse është një sfidë e madhe për to. Vlen ta presim edhe rezultatin në fund. Sipas burimeve të RTK-s, raporti do të dalë se naftarët kanë pasur marrëveshje mes vete. Por kjo pritet të konfirmohet zyrtarisht. Edhe bazë të ulëmtime, kjo ka qenë edhe si presion mediatik, me qenë që aktivizua dhe agensioni antikonkurrencë. Çmimet kanë qenë, mund të them edhe çmimet pak larta në fillim, ose vitin e kaluar, edhe pse. Do shta ka edhe raste shumë edhe vite më herët, kur ka pas ramin bursa, po tek ne nuk ka rast çmimi, nuk ka lëviz çmimi naftës. Po mirë e banit vetën edhe problemi mediatik i cili alarmu kohën e fundit, po ta pres. A duhet gjithçysh që të ketë presion mediatik që të bëhet ndonjë gjë? Por mungesë institucione të tjera atëherë vlen edhe presioni mediatik. Do të smakit që e tha dhe ministri, zotëri ministër, në pyetjen tonë, nuk mund të ndërhyjmë për shkak të një rregullator, për shkak të që s'ka rregullator të çmimit, por keni organizuar, keni formuar një trup për të parë këtë gjendje. Fillimisht do të treguar se
problemi ose tregu i naftës në Kosovë është një treg 100% importues, nuk kemi prodhues siç janë shtetet tjera, për shembull Shqipëria, Maqedonia, Kroacia, Slovenia, të cilat kanë edhe rafineritë e tyre, dhe gjithë çmimet e tregut në Republikën e Kosovës përcaktohen nga çmimet që i cakton berza ndërkombëtare. Po ashtu në Ministria e Tregtisë dhe Industrisë vepron bazë legjislacionit të fuqi të ligjit për tregtimin me naftë, i cili është i vitit 2004, i plotësuar dhe ndryshuar në vitin 2009, i bie që 9 vite nuk ka pas asnjë reformë legjislative. Debati që është hapur kohëve të fundit sa i përket lëvizjes së çmimeve apo edhe hetimeve të cilat i ka nisur autoriteti i konkurrencës, të cilat ministri Shola i ka përkrahur dhe i përkrah çdo autoritet të pavarur. Ju e dini që autoriteti kosovar i konkurrencës i raporton Kuvendit të Kosovës, është agjencioni i pavarur dhe ministria mbështet çdo lloj hetimi i cili shkon në dobi të mbrojtjes së interesit publiku dhe konsumatorit. Mbi bazën e prioritetit apo super prioritetit të ministrit Shola që e ka mbrojtjen e konsumatorit, edhe me këtë temë është merr kabineti i ministrit, ka formuar një trup dhe nga një rekomandim konkret që ka dalë, ka qenë urdhëresa për vendosjen e tabelave të çmimorëve, të cilat naftarët disa i kanë, po disa shumë shpejt do t'i vendosin. Kjo, ju e dini, ekonomia e lirë e tregut nënkupton që konsumatorit të zgjedh ku është më mirë, ku është më lirë, dhe mbi këtë parim domethënë funksionon edhe tregu i naftës. Ne jemi në çka ka punuar deri tani ky grup? Ky grup ka analizuar legjislacionin fuqi, ka analizuar të dhënat e përgjithshme dhe historikun e importit të naftës, dhe ende nuk kemi një rekomandim konkret sa mund të ndërhyet në bazë të nitit 11. Themi se nini 11 është në fuqi që 9 vite dhe asnjë ministër asnjëherë nuk e ka zbatuar. Paragrafi 2 nuk e sqaron se kush, cili organ kompetent përcakton metodologjinë e lëvizjes së madhe në berzë. Dhe më kjo është tema qendrore e debatit. Qartë, zoti ministër, më falë, zoti Smakiqi, tani më është më e lehtë për shkak se ne kemi internet dhe kemi faqe ku bëhet ose ku tregohen çmimet në berza ndërkombëtare. Në pothuajse të gjitha faqet e internetit të cilat RTK i ka hulumtuar është që ta zëm, në tetor një barel nafte ka $184. Këtu mund të kyçni edhe ju zoti Berjani. Në tetor, nëse nuk gaboj, mund të më përmirësoni, çmimi për një litër nafte ka qenë rreth 1.20 cent. Ndërsa në janar, para 2 ditësh, një barel nafte ka rënë në $50, që i bjen rreth mbi $30 ka zbritje nga tetori në janar. Në ndërkohë, nëse marrim çmimet si kanë qenë në tetor të vitit të kaluar 1.20 cent, ndërsa tani janë 1.13 cent, i bjen për 7 cent më pak, rreth 5.8% më lirë se sa që kanë qenë në tetor, në ndërkohë në berzë ndërkombëtare ka pasur mbi $30 zbritje. Që kjo zbritje pse nuk është reflektuar edhe në Kosovë, dhe në këtë rast edhe neni që ju referuat, ju neni 11, thotë që kur ka mos përputhje të çmimeve në berzë botërore me tregun e brendshëm. Jo, thotë kur ka lëvizje të mëdha të cilën kush e përcakton, nuk e cakton ligji, nuk na jep një mundësi se cili organ, për shembull ta caktoj autoriteti i konkurrencës, ndonjë rregullator, ndonjë departament, domethënë kjo është tema qendrore. Dhe ne po themi që momentin që vërtetohet nga autoriteti i konkurrencës se ka pas ndonjë marrëveshje, ministri është në konsultime të përhershme me ekspertë të ndryshëm, të cilët nuk mund të themi që s'ka pas lëvizje të çmimit. Ka pas për me, domethënë ka shku të janë gjëra faktike, shihen. Po me që funksionon mbi parimin e ekonomisë tregut, dikush mund ta lëshojë 99 cent, pajtohet me zotin Berjani që duhet të ketë edhe ka shtuar edhe ministri Shola ka dhënë urdhëresat e një pasnjëshme për inspektime, për testime dhe i ka trefishuar në këtë mandatin e fundit. Ne kemi trashëguar këtë gjendje dhe jemi të monitoru në mënyrë shumë të kujdesshme dhe qendër e gjithë kësaj çështje të kabinetit ministrit Shola është mbrojtja e konsumatorit, që do të reflektoj me vendime konkrete. Zoti Berjani, për afër 2 muaj e 10 ditë në berzë botërore ka rënë për mbi $30, çmimi në Kosovë ka rënë për 7 cent. Sa i përket çmimeve, kisha pas shef ta tregoj një realitet se ndryshe po flitet e ndryshe janë çmimet në terren. Ne kemi rastin për shembull muajin tetor që po përmende dhe dhjetorin çmimi më i shtrenjtë në Kosovë ka qenë 1.10, nafta ndërsa benzina 1.16. Këtu është një problem që ky produkt i ri që është duke shitur, ajo po dominon në për reklama,
që përgjithësi... Vesh të marrim konkretisht, do thotë në tetor po thonë që ka qenë 1.10 cent. 10 cent nafta deri 1.16. Do me thonë, ki rast për shembull kur po shitet me 0.96. Po të kuptoj. Do të flasim për këtë çështjen e uljes në 1 cent, në 1 euro do të flasim më vonë. Nëse analizojmë, nëse në tetor ka qenë 1 euro e 10 cent një litër naftë. Në birzë botërore ka qenë $84. Po na folëm fillim se te ne 30 ditë në import e ka kohën derisa mbrin. Okej, në nëntor sa ka qenë nëntor ka qenë 1.17, 1.18. Do me thonë, ka pas gjithmonë një ramje të letë, të lutem, çmimin, importin, ta cakton berza dhe organizata prodhuese OPEC. Të lutem, na nuk është kjo, në Amerikë për shembull po janë çmimet e po hyjet, po kçyret internet, valla me çto çmime po furnizohen. A ka çmime tjera? Ka çmime tjera, edhe të na ra çmimi, do me thonë, kemi pas një ramje të letë prej këtij viti, Po besoj që edhe naftarët bazohen në këto dhëna. Normal se s'ka tjera. S'ka tjera. Qartë. Kjo është shumë reale, do me thonë, qytetarët e Republikës Kosovës janë duke furnizuar me çmime më të lirë në region përveç Maqedonisë. Maqedonia e ka akcizën më të lirë për 10-12 cent që aty dikun, kur ta krahasojmë Kosovën, Maqedonia mund të jetë 2 cent, 3 cent më e lirë se ne as pak. Na jemi më të lirët në region përveç Maqedonisë. Nëse bën veç edhe çfarë kisha thënë, për momentin në Shqipëri e kemi 1.37 dizeli, 1.40 benzini. Në Serbi e ki 1.35 e ki e dizeli, 1.23. Çka do të thotë qytetarët e Republikës Kosovës për 20 cent më të lirë se Shqipëria e na duke furnizuar. Do të thotë vetëm se sa dallojnë akcizat, taksa tjera. Sa taksa paguhen në vende tjera nuk paguhen. Sa taksa paguhen në vende tjera që në Kosovë nuk paguhen. Në Kosovë paguhet akciza dhe TVSH-ja. TVSH-ja, po. Do thotë në vend 50% në çmimet. Zoti Gashi, a pajtohesh që naftëtarët nuk janë duke tregtuar në mënyrë duhur? Duke u marrë për bazë këto dhëna. Ndoshta ta kursej edhe kabinetin e ri të ministrisë, më se kanë filluar edhe potencë edhe këshilltari kanë trashëguar probleme. Kuadër të Ministrisë të Tregtisë dhe Industrisë është departamenti për rregullimin e tregut naftës. Gjasi është dashur të kalkulohet ose të krijohet një formulë dhe në bazë të asaj formulës kalkulohet çmimi berzë, çmimi transportit, çmimi aksizës edhe dilet të një rezultat ose të çmimi final edhe të korrigjohet. Mos shërbej ai departament vetëm për dhënien e licencave ose për vazhdimin e licencave, është në kuadër të MTI-s. Nëse merret krahasim mes aksizave vendeve të rajonit është e tepërt, nëse bëhet krahasim me Shqipërinë edhe me Serbinë ose me vende të tjera, derisa në vende të tjera ka edhe aksiza, ka edhe taksa ekologjike, ka edhe forma tjera taksimit ku e ngrit çmimin, nuk mund të merret. Nëse largohen taksat, pra nuk mund të krahasohemi, sepse nuk e kemi legjislaturën të njëjtë. Jo, se nëse largohen taksat, aksiza, taksat ekologjike, taksat tjera, edhe nxirret çmimi bazë, domethënë mund del është ndoshta më lirë se te ne. S'ka shansa më lirë se te ne. Fadil nëse largohen taksat, nëse largohen se e ki taksën për shemb Bosnjë e ki diku rreth 12 cent është taksa për rrugë lokale, rreth 20 cent është për rrugë nacionale. Domethënë gjasi rrit për 32 cent. TVSH-n e ka 20%, ne kemi 18%. Vetëm në vend rajon ku është Maqedonia, Malizia dhe Kosova e kanë aksizën e kanë edhe TVSH-n. Por nuk ka taksa tjera. Jo s'ka taksa tjera. Malizia e ka TVSH 19%, aksizën e ka të njëjtë sikur ne. Maqedonia e ka dikon për 9 cent ose 10 cent më lirë, edhe nuk dallon. Po varet se është me denar edhe varet është valuta, ndrimi valutor si e ka. Po këtu do të doj edhe kabineti i ri edhe ministri mos pret edhe rregullatorin, është mirë përmes departamentit për rregullimin e tregut naftës, të krijohet një formulë, të krijohet një bazë ku mund përcjellet edhe çmimi dhe mund të rregullohet. Ne po flasim për çmimin maksimal, jo për çmimin minimal. Së është e drejtë kushtetuese, e drejtë ligjore ku mund shetin me edhe pa fitim, po është problemi i kompanisë, po jo çmimi maksimal. Mbi cilat qytetarë po dëmtohen? Po faktikisht me këtë çmim maksimal. Me këtë çmim Maqedonia ka me çmimin minimal, jo maksimal. Ja ka Maqedonia është plafoni i cili furnizohet. Edhe nuk ka çmim maksimal ose është çaj çmim edhe shfrytëzojnë gjitha kompanitë e naftës, sa çmim edhe është çmimi i njëjtë, mund dallon 1 cent ose 2 cent, po jo të ketë diferencë prej 10 centëve. Është anomali nëse
tek ne është 1.26 ose 1.23, 1.17, 1.18 deri sa ke pas edhe me 0.99, ke pas edhe me 1 euro, diçka s'është në rregull. Zoti Berjani, zoti Gashi po thotë që nëse jegëm taksat cilat ata i kanë, çmimi është më lirë se në Kosovë. Unë kam sipas informatat mia që i kam, çdo shtet parafërsisht 50% shkon në taksa shtetënore. Çka do të thotë? Ne çfarë do të thotë Gashi dhe përfaqësuesi i Ministrisë Tregtisë, qytetarët të Republikës së Kosovës janë duke shërbyer me çmimin moral në region. E tash, ai pëlqen dikuj, si pëlqen. Që gjithë qytetarët të intervistuar thonë që janë të larta çmimet. Po, ne e kuptojmë që standardi është i ulët në Kosovë, ne e kuptojmë që tornat edhe ata, çdo qytetar edhe për neve shkon mirë, për naftar ti kish pas rrogën 1.000 euro, 500 euro. Po jetojmë këtë vend ku ma merr mendja që janë duke shërbyer me çmimet morale të cilat ekzistojnë. Na nuk jemi duke i mbrojtur, ti mbrojmë naftarët e të flasën një sent çka, po kjo po duket kjo është reale. Sot çmimin tenes unë sot sillet pe 99 cent, 96 cent deri në 1.10 euro. Do më thonë, që aty ku përshitet 96 cent, do të shteti me intervenu. Çka është ai mall? Çfarë malli është? Do të aty naftëtarëve po ju them aty që çmimet kanë filluar të lëvë të është trek i pabarabart. Nuk ka qëllimi se një vend furnizohen parafërsisht. E çysh po mundet ai me dal me 96, kur sot çmimi furnizues 95. Pikërisht dhe jo vetëm një pikë shitje, por ka disa pika shitje të cilat kanë filluar të shkruajnë aksion, por që edhe me aksion ata kanë marrën e fitimit të tyre. Unë nuk po më kuptu çfarë marrë fitimit kur është vetë 2 cent marrë fitimit bruto. Janë punëtorët, janë taksat komunale, taksat atë kës, ka shumë obligime kem edhe qysh po mundet me mbjetu me 2 cent marrë. Ju kisha lut, çka të marrë në 15 cent me minus punon pi karburantit, se ka punëtor, janë gjitha gjana tjera të cilët do të kryen obligimet. E jo shemë për marrë, po shitet, marrë fitimi 2 cent, kejt, okej. Aty do të mund tërmarrë, edhe aty do të kontrolon hetusia, prokuria, tonat. Kemi përfaqësuesin e Ministrisë së Tregtisë, zoti Smakiçi, a ka mund që ky departament për naftën ta kryej punën e rregullatorit, të cilën ministri thotë se nuk mund të ndërhyj pa pasur një rregullator. Në bazë legjislacionit që ka trashëguar kabineti i ministrit, domthonë dispozitave që janë fuqi, ministria nuk e ka rolin e rregullatorit. Në 19 jep disa kompetenca rregullatore për situata emergjente, për fatkeqësi natyrore, e përmendet edhe kjo puna e berzës lëvizjes së madhe të çmimeve, por sa i përket nëse edhe logjika e shpjegimit të thotë që me ndërhy me një çmim linear, domethënë, nuk kemi ekonomi e tregut, kur janë çmimet variojnë dhe pa dashur me paragjyku, sepse ministri që ka 3 fishu ose 10 fishu inspektimet dhe testimet për ta kontrolluar cilësinë e naftës, edhe që dihet që kemi kompetencë vetëm brenda tregut, ndërsa ne kufe ish ministri Bajrami ja ka deleguar doganës nga trupat inspektues. Po asnjë biznes dhe asnjë biznes nuk i ka kostet e njëjta. Për shembull, dikush ka punëtor më shumë, dikush i ka pagat më të larta, dikush pagon rrymë më shumë, dikush më pak. Por domthonë çmimet që ndryshojnë njëna me tjetrën, ne kuptojmë që jemi në një ekonomi të rregullt. Në fundja me ndryrimin e çmimit linear me caktuar një marzh, atëherë mund të duket pak si ndërhyrje edhe në si një ekonomi e planifikuar, nuk do të ishte mirë ndoshta as për biznesin as për konsumatorët. Dhe besoni se ky rregullator do ta zgjidhë këtë çështje në të ardhmen? Ligji për tregtinë e naftës, të cilin e ka trashëguar si draft ministri aktual Ndreçara, domthonë 2 legjislatura nuk ka kaluar. Dhe ai draft ligj për shkak të kundërshtimeve nga naftarët tek një pikë tek ekzistimi depot. Ka një pikë atje ku kërkohet që të lëshohet licencë veçantë vetëm për operatorët ose për subjektet e licencuara të cilat posedojnë deponi dhe dihet që shumica prej tyre nuk posedojnë. Shoqata naftarëve dhe grupet e interesit e kanë kundërshtuar këtë. 2 legjislatura nuk e kishin kaluar, 2 ish ministrat nuk e kishin kaluar dhe në emër të Ministri Shola do më edhe për qytetarët edhe për konsumatorët, Ministri Shola do të jap shumë prioritet këtij ligji, do të rikthej debatin brenda akterëve dhe do të gjejmë një model i cili do të kalojë në Kuvendin e Kosovës, ku të gjitha palët në një farë mënyrë do të gjejmë një konsensus se si do të ecet kjo reformë. Do të fusim edhe standardet e reja të cilat kanë ndryshuar edhe në Bashkimin Evropian, edhe standardet e cilësisë, do të shtojmë edhe dispozita
me siguri do të hapet edhe tema e regulatorit. Për shembull, a mendoni që regulatori do ta zgjidhë tërësisht këtë çështje sa i përket mos përshtatjes të çmimeve në berzë botërore me ato në tregun vendor? Edhe ministri ja tha, ne do ta iniciojmë edhe punën e regulatorit, edhe pse tendencat në shtetet e regjionit është që të heqin regulatorët, por do të shikojmë edhe me ekspertizat teknike të Bashkimit Evropian edhe të akterëve në tregun e naftës se si do të veprojmë. Zoti Gashi, Zoti Smakiçi tha që ka tendenca që të hiqet regulatorin në tregjet e tjera, por nuk janë të njëjta tregjet, por edhe tregtarët. Shumë qeveria e përdor një lloj regulatorit. Në momentin kur e shpall tendere për furnizim me karburante, e kërkon premiumin, i llogarit gjitha taksat dhe çmimin e berzës. Sado që lëviz çmimi i berzës, ngritet edhe çmimi i furnizimit. I njëjti sistem ka mundësi të përdoret edhe tek ne derisa të stabilizohet ose të rregullohet. E po të nësej edhe këshilltari ku këto probleme janë trashëguar. Ne mos harrojmë ky ligj është prej vitit 2004, prej kohës Turmikut, 2009 është bën një amandamentim. Edhe ka qenë kërkesë njëri prej naftarëve ku edhe procesi kontrollës është larguar prej Ministrisë Tregtisë dhe ka kaluar në dogana, gjë që është e palishme. Jashtë kësaj edhe dogana sot kryen analiza, shërbimin analiza me laboratorin e saj ku i ka pajisjet e pakalibrume. Këto nuk funksionon, s'ka respektim të ligjit, s'ka zbatim të ligjit. To është mirë ministria, spaku me vullnetin si po shihet tash kohën e fundit, ndërmerr hapa, ka nevojë për hapa radikal, ndryshohet edhe ligji. T'japet mundësia të krijohet edhe regulatorit, futen edhe të rregullohet si sektori naftës, të rregullohet edhe distanca, të rregullohet edhe mundësia e furnizimit, ose mundësia e shitjes, ose kapacitetet, ose vendi ndërtimeve. Po jo mos lehet kështu nështje, se kjo Kjo në fakt është në dorë të tregtarëve. Faktikisht është në dorë tregtare. Është ekonomia e tregut edhe është në dorë tregtarëve edhe sa do e shet pak kur far kontrolli se s'ka kontroll. Zotëri Smakiçi, a mund që në fakt do t'i mbetëshim bosh se përket çështjes së kalibrimit të pajisjeve të doganës. Zotëri Berisha ka thënë që janë të kalibruara pajisjet e doganës, laboratorit, po kemi edhe zotëri Smakiçin, a janë të kalibruara? Para një ditë ka qenë tendere për kalibrimi, ka të pa kalibrume. Derisa i kitë kalibrume atër pëse është pal tender për mi kalibru. A janë të kalibruara pajisjet e doganës, zotëri Smakiçi? Dogana është organ ose agjencioni pavarur në kuadër të Ministrisë Financave. Por që kalibrimi ndodh në Kalibrimi ndodh në Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, nuk e kam informatën e sigurt në këtë moment, por në qoftë se nuk janë, atëherë AMK-ja do të bëjë kalibrim. Bojmë se kalibrimi është bëhet përmes kompanive të caktuara ku i kalibron ose i bashkëdaron ose i kalibron pajisjet. Kur bëhet akreditimi, nuk e takon Ministrisë Tregtisë, nuk është përgjegjësia e Ministrisë Tregtisë, është përgjegjësia e deshta më shtu që me kondo pozitja aty në dyve, po isha kyç veç pak qose më lejohet te rasti ku tha se ky kolega i Ministrisë Tregtisë kena shumë fishu dhe të fishu punë Ministri Tregtisë Industrisë kisha pas shef me ditë cilat punë. Inspektimet dhe testimet. Inspektimet i keni bërë 240 inspektime, më shumë s'keni bërë, tu kësha lutë. Pej 240 vëmë do këtë 10-15 kanë dollë keq. Edhe dhe të fishu, se keni dhe të fishu, po nashta thuj tarmën e krahasuar me vitin 2017. Sa i përket 100% kemi edhe unë e kum pas takim me ministrin Shala 2-3 takime ku falenderit për ti ai premtoi që ligji i naftës do të kalon sa më parë. Në 5.6 do t'jetë në ligjin aktual. Çka do të thotë që nuk do të largohet askush nga i porti. Deri me tani ai ligj s'ka kalu shkaku i qtinenit. Të gjithë naftarët në mënyrë unanime e kanë votuar që mos largohet askush nga importi dhe më mërmendja është e rrugës edhe përshëndes qofse e bën atë punë, se ministri Hasani i më herët i partisë ju që u konë, a i prit ke me bo pazare njëherë, a pikalon me deputet, as pikalon, besoj që Endrit Shala, këj ministri, premtimin e ka vonë, tha se ligji do të kalon në 5.6 aktual, do të jetë thënë brendi, në atë ligj do të inkorporohen edhe shumë gjëra që të cilat nisë. Vetëm ta sqarojmë për shikuesit sepse nuk mund të dinë që të gjitha sa i përket tregut të natës. Ka qenë problem për shkak se ligji ose draft ligji i ka kërkuar naftarëve që të kenë depo për furnizim. Ajo. Në ndërkohë, ministri Shala ka thënë që do të jeket ky kriter. Normal, gjithmonë nuk ka një hek ky kriter. Por në draft ligjin ka qenë aty do thotë. Ka qenë ligji aktual, në 5.6 ka qenë mrena.
inkorporum ligj, po u tentu një farforme me kalu, po s'kan arrit, sepse duke përkra ish krye parlamentare Jakub Krasniqi mas pare ka përkra. Gjitha grupet parlamentare ku i falenderoj, të gjithë pangjyrë partijake nuk e kanë leju një ligj me favore. Tash ka ardhur koha, besoj që Ministri Shala do e mën fjalën, jena par media, tha se ligji ku me kalun, në 5.6 ku me qeni inkorporum. Ka qenë takim mes juve, kështu që nuk e kemi zoti Smakishin i cili mund të në qartësoj këtë çështje. Në atë ligj do të inkorporohen kritere për mos ndërtimin e pikave karburanti. Ju lutem shoqata naftarëve nuk ka kundër ndërtuesve që bojnë ndërtime të reja. Po do të kemi një kriter të largësisë, standardi Bashkimit Evropian, ku nuk lejohen më pika karburanti të ndërtohen. Për shembull, largësia tjetë kriter, në qytete lokale tjetë 10 km, në rrugë magjistrale 15, autostradat 25-30, mos lejohen ndërtohen pika karburanti. Kjo është në dorën e Ministrisë Tregtisë, Ministri Shala për momentin, besoj, si mas fjalëve që i ka thënë, që edhe zotriu që e përfason këto do e tregon, mu unë para se marrë në debat tha në 5.6 do tjetë inkorporum ligj kush të dëgjojmë edhe përfaqësuesin e ministrit. Po apostrofojmë emrin e ministrit, ju e keni bërë se ministri është ka diferencë për shumë si qasë, domethënë ai është i veprimeve, i vendimeve dhe unë jam i bindur që kabineti i ministrit do ta rikthejë në debat, në fokus të gjithë përfaqësuesit, të gjithë përfaqësuesit, ka edhe aktorë në treg të cilët e mbrojnë atë nend me deponi, ka edhe standarde, por siç e tha zoti Beriani, është edhe luftë mes tregtarëve. Po çështja e ministrit është që nuk do të ketë përjashtime, do të ketë debat, do të ketë konsenzus në bazë të kompetencave që i ka ministri, do ta dërgojnë në qeveri, pastaj qeveria voton, pastaj shkon procedura parlamentare, është në dorën e deputetëve se si ta votojnë, por ministri 100% do ta mbajë fjalën. Jam i sigurt. A keni rritur inspektimet ajo për shkak se zoti Beriani thotë që nuk ne kemi dyfishuar inspektimet, po për mos me hinë statistika më lodh juve, ne kemi dyfishuar në 100 deri në 120% krahasuar me vitin 2017. Po thamë me vitin 2017. Nuk pse jo me 2018-ën? Sepse gjatë vitit nuk bëhet krahasimi me 2018, apo nuk janë hala dona. Jo, nuk janë hala dona dhe jemi në fillim, domethënë në ditën e 10 apo të vitit 2019. Deshta me shtu diçka të cilësia të kompetencat ne si ministri e kemi hartuar një udhëzim administrativ për konformitet karburanteve, ku kemi kërkuar edhe siç e tha zoti Gashi që të rikthehet kompetenca e lehtëshme që ka pas Ministria e Tregtisë dhe Industrisë të kontrollit të cilësisë në hyrje ose në import. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka edhe trupat të inspektues të cilët mundin me bë këtë punë, e ka edhe inspektoratin, vlen theksohet se ministri Shola ka shumë pak inspektor krahasuar me nevojat që janë dhe prej atyre 20 so inspektorëve dhe zyrtarëve janë vetëm 4-5 që janë të specializuar në fushën e tregut të naftës. Zoti Gashi, çfarë nafte është duke hyrë në Kosovë? Jeni pronar i laboratorit dhe dini më mirë analizat vijnë, mostrat për analiza vijnë tek ju. Çfarë nafte jemi duke e përdorur në treg? Kohën e fundit nga fundit e nëntorit, fundit tetorit, fillimi nëntorit ka filluar pak të rritet. Sa i përket mësimit, gjatë vitit 2018 në fillim vitit ka pas më pak, tash është në fillim kohë, tash ta mund të ketë probleme shumë më shumë të pika e ngrirjes së sa të përbërësit tjerë, dhe pse në krahasim me vitet e kalume është pak më e mirë, është përmisu, është cilësia pak më nivel. Po edhe është një problem tjetër derisa me udhëzimin administrativ kërkohen dikon rreth 19 parametrat të kontrollit të derivateve të lëngëve të naftës. Kërkohen mbi bazën e kërkesë vjen nga trupat inspektuese ku kërkohen 2-3 parametra, një parametër. Dhe nëse prej 19 parametra sa parashihen me udhëzimin administrativ, kërkohen 2 parametra, 3 parametra, nuk e di edhe sa mund dalim edhe me rezultate sa janë saktë. Flasim për parametrat kryesorë, sidomos sa i përket sulfurit, i cili është edhe më rrezikshëm. Sulfuri ka qenë 2010, 2012, 2013. Pastaj ka filluar duke u evitu, është përmirësuar, është duke shumë më mirë, nuk ka problem të sulfurit, ka problem në përbërësi tjera, elemente tjera, kimike, jo të sulfurit. Pse, zoti Smakiqi, nuk po bëhen analizat të mostrave tjera, të parametrave tjera, por vetëm 2-3 si shtë zoti Gashi? Kjo është në dorën, se më palë se edhe këto e kanë trashëguar, po du me kursy, është trashëguar edhe prej ministrit. Jo, s'keni nevojë, zoti Gashi, me kursy është... Jo, po du me saru, me spjegu, me të vullnetin e trupave inspektuese. Domethënë trupa inspektuese përcakton sa. Por tani nuk janë trupat inspektuese. Jo, janë trupat inspektuese, është monitorim, është trupa inspektuese gjasi edhe pingarkon edhe... Brenda në po flas në kufi, po edhe në kufi është lapsus,
Dogana e Kosovës i bën analiza derisa mostrimi nuk e bën dhe i merr përmes trupave inspektuese si një marrje mosë si kushton diku rreth 70 euro. Domethënë është ngarkesë e panevojshme. Kalumen ka qenë edhe ju e keni përcjell si histori edhe me dje tjera, domethënë është përdor trupat inspektuese me farforme kanë falsifikuar edhe dokumentat, po edhe akuza për ato, është edhe prokuroria. Kamerët ka falsifikim edhe tyne, ka edhe që kanë certifiku, ka raste për shembull është rasti ma absurd, në ora 12 është fut kamionin në terminal, 12:30 në ardhë analizat për jugu inspektit për Beogradit, ashtë logariti nëse ka mujt prej Prishtine mi qunë Beograd, mi bo analizat dhe mi këty, po kjo është lapsus. Po në këtë qemë është mirë të merret prokuria, është marë, policia nuk e di ku ka me të se rast, po ka dhe falsifikime sa i përket trupave inspektues. Sa kanë dalë parametrat, sa analiza kanë dalë jashtë konformitetit në statistikat të cilat i keni? Kemi për shembull në 3 muajin e parë, të vitit të kaluar. Po janë testuar 90, mos 90, 2 janë negative, domethënë që janë vërtetuar që nuk janë pajtim me udhëzimin. Në 3 muajin e dytë janë 3 negative, në 3 muajin e katërt janë kontrolluar 8 mostra janë në 3 muajin e tretë. 8 mostra vetëm. Po, 98 në 3 muajin e katërt. 98 janë, 98. Po krahasuar me 2017. Ato na bën të është 100% më shumë. Ja, fadela, po vesh ta sarëvesh në minutë puna e sasisë, kontrollës. Nëse në Kosovë janë diku rreth 700 pumpa të karburantit. 840 ose 860. Pa dhe për umllakshojnë 800. Naftë e benzin bojnë 1200, 2 kontrolla, monitorimit shkojnë sezon, 2 sezona doat, rreth 3200 kontrolla, 3200 analiza do të duhet bëheshin me monitorimin e mbrëmshëm për të nxjerrë rezultate. Një mesatare brenda vitit. Po brenda vitit. Ja, vetëm pak. Në udhëzimin administrativ të cilin kemi hartuar dhe që kërkojmë të rikthehen kompetencat, të cilat i kanë delegu të dogonat ish ministri Bajrami, kemi vendosur një dispozit ku kemi vendosur edhe përqindjen e mostrimit. Po kjo nuk e pengon edhe dogonat. Jo, po flas se çka po tenton ministri me bë, çka po tenton ministri me mri, sepse pajtohem se në kuadër të sasisë së madhe ka një sa do të bën mostra pakash, domethënë nuk mundna me vërtetu se jeni ato konsumo. Sa i kasu për një sasi 2 milion litra në ditë, për 24 orë dhe 3 milion. Domethënë se udhëzimi administrativ kalon, i cili është final dhe duhet të kalojë në qeveri dhe është kompetencë edhe Ministrisë të Financave të pajtohet me këtë rikthim të kompetencave me TI, atëherë me TI është adresë. Momentalisht nuk është adresë. Blen zëvdet përmendet edhe rasti. Unë i përfaqësoj të naftor që ajo është një realitet që ka dalë në doganë, që u përcjell në doganë. Unë e kom pas takim me ministrin Shala. Unë i thash ministrit, në qoftë se del malli konform pse me pagu. Thash, ky e ka një kost të mu këthy në Ministri të Tregtisë Industrisë. Qoftë se ja mërmenja që keni me pagu, atëherë na nuk jem kundra kush e merr. E merr dogana, administratia ditë. Kemi dispozitin mostri. Se ti kontejmë edhe publikut. Në udhëzimin administrativ aktual, nëse mostrimi del pozitiv, paguën ministria. Okej. Nuk është në rregull. Na si jemi ato të kundërshtojmë. Ministria është shteti. Dhe shteti duhet gjithmonë kur në bazë autorizimeve të veta, ai që importon, ai duhet ta bëjë pagesën negative apo pozitive. Dhe këtë dispozitë kemi reformuar, e kemi sepse momentalisht nëse ministria e bën një 10 testim dhe 10 dolin pozitive, pagun buxheti i Republikës së Kosovës. Nuk është në rregull. Edhe kjo momentalisht është kështu. Janë me kryu. Ku është filozofia sa i përket 17 parametra. Ne si shoqat kemi kërku të kontrollohet cilësia, nuk i ikun kontrollohet cilësia, po jo 17 parametra ka kostën e madhe. Mire ka Jakubi, i shkon mirë të maltet, po aja ka kostën e madhe së ne përballojnë bizneset. 5-6 parametrat kryesor gjithmonë kemi kërku dhe kërkojmë kontrollohet sa ma shumë cilësia. Nëse dalin mirë, zotëria nga ministria po thotë që paguan shtetin. Okej. Ne të kontrollojmë, na si jem kundër asaj. Është momentalisht kështu, po ne do ta bëjmë reformën që të bëhet ndryshe, që mos shpenzohet buxheti i Republikës. Nuk është në rregull. Avon të më ai kjo fotografia. Jo duhet me qenë garantues të cilësisë produktit që sjellni. Se paguaj buxheti shtetëror. Asnjë cent nuk paguhet prej biznesit. Çdo cent paguhet nga taksat ose nga qytetarët, domethënë, është ngarkesë qytetar. Pra edhe këto analiza që bëjmë jemi duke i paguar ne. Jo paguar. Konsumatorët. Ja, nëse dalin pozitive paguën. Po mira për mes buxhetit paguhet për janë konform. Qartë. Pagun biznesi o konform le ta pagun ministria. Edhe u kry puna. Është apo me një ndërlidhje. Edhe që shtu edhe ministri, edhe ti po thuhet që
pozicion, do të thotë del malli konform se me pagu biznesin. Analizat importit qumshtit, i miellit, nëse importohet prej Serbisë, kanë obligim importues me pagu analizat në agjencionin e veterinës, të ushqimit. Dul mirë, dul keq i pagun navuk agjencioni, i pagun kompanit importuese, o mishë o qado. Dere sot e naftar. Gjatë importit nuk paguin as një cent, paguin prej doganës, paguin prej severisë, paguin prej ministrisë, kjo është jashtë do normale. Importues të naftës janë të privilegju. Për analizat, shërbimin analiza paguat nga buxheti i shtetit. Zotë Berjani? Nuk është logjik, nuk është logjike e drejtë. Kjo është logjik shumë e drejtë, si po mendoni. Qofse atë let janë dogon, pse me marrë jo pra? Po kjo bje gati si hetimi me bo politin, nëse deli përvajshën politin mi pagu shpenzimet e hetimeve. Gabim e keni ju Ministria të Tregtisë Industrisë, mund të kthen kontrollin e cilësisë me nëse i merr për bazë koston. Kjo është ajo. Ne si shoqat qitoj e pranojmë, ndryshe se pranojmë. Kjo është edhe marrëveshja e fundit që kemi, jo një lloj marrëveshje, por bisedën me ministrin Xhevatën. Ka shkuar edhe në qeveri për presë më mirë. Do me thonë që shtu që shpëthojnë a ne, në qitë mënyrë ka shku atje. Jo, e kundërta, se shpëthoni jo. Që ju, qofse del molli konform. Pozitiv, negativ, pagun aj që e bjen molli. Sepse aj është përgjec për cilësin që e bjen. Nuk e paragjykon që po bjen malli jo cilësor. Jo, sa dhe ti po paragjykon vetë vetën si. Ministri Ramush Haradina ja lejon kur për shembull dogon nuk pagun biznesi, kur gjë heq e me leju ju me marr edhe me pagu biznesi. Lutem, ti jemi të qartë. Po fundi edhe konsumatori e vetë zotëri. Qëre, konsumatorin duhet ta ruajmë. Ju sini të eru. Ti pej fillimi duhet me mendu që e ki pozitive. Dhe çdo test, çfarë do rezultat që do të ketë, do të pagush ti, sepse ti pej fillimit je nis kur e nis importin që e ki cilësor. S'ki kur farë probleme. Nëse ti e paragjykon vetveten, atëherë do të pagujti. Ti prapë si logjik. Te kemi debatu këto, zotë Berjani, para 7 muaj. Na kemi debatu edhe me ministrin. Mundet mu kthy. Kjo është bon mars, domosdoshmë. Jo, të lutem. Para se marrë. Kostën do ta merr Ministria e Tregtisë ose le të jetë në dogan. Që kjo është, ministri thonë e marr kostën, e mort kostën, merr në kontrollon e cilësinë. Kjo çështje teknike profesionale. Por që ka më rëndësi jashtëzakonisht madhe. Të lutem, që kjo është një realitet. Në dogan nuk kushton. Biznesi s'pagun. Është edhe nëse kthehet me kënaqësi, te ne nuk ka problemi. Problemi mbrohet në importues, mbrohen të gjithë. Ne mendojmë që kompetencat e deleguara në dogon kanë qenë të paligjshme, sepse ligji për tregtimin of thot Ministria e Tregtisë dhe Industrisë e bën konformitetin. Për ty është i paligjshëm. Për ty mendon. Po se mas dispozita unë të kumbo ligjin. Pyeti importues çka thonë o paligjshëm se s'kan pagu më. Të lutem, jemi të qartë. Ne jemi për me marr ju. Po kostën unë nuk vendos zotëria sti si shoqat vendos ligji. Ligji thot Ministria e Tregtisë dhe Industrisë do ta bëjë kontrollin e unë zbesoj që kryeministri Ramush Haradina do e lën mu kthyet te ju në këtë mënyrë që po mendoni ju Ministria e Tregtisë. Është mirë balançon edhe mos ketë konflikte. Shteti ka për obligim të ofrojë qytetarëve siguri, produktet që i përdor. Është mirë mos ngarkohen bizneset, po pa ka rëndësi sa ngarkohet biznesi, se çfarë do ngarkesë është konsumatori e pagun. Se nëse zbërthehet, nëse një konsumatori do t'i kushton dhe një analizë komplet për sasinë edhe për cilësinë, diku rreth 20 cent. Unë jam të citu dispozitat aktuale në fuqi, cilat nuk e kam. Unë pajtona si është përgjegjësia juaja. Se do bëjoni po përmend emrat përveç. Jo, është e paligjshme ndonjëherë. Për ligjet që ka thënë ligjet. Dhe ministri është obliguar në bazë të këtyre ligjeve me vendos. Si qose si politika është pro biznesit, pro konsumatorëve dhe super prioritet e kanë mbrojtjen e konsumatorëve. Që në fundit do të thjesht importues, si konsumator zotëri. Nuk është ide. Dhe kjo që e keni propozuar është në mbrojtje të konsumatorët më mirë se sa kjo që është aktuale. Patjetër. Jo, s'është e vërtetë. Jo. Biznesi nuk ka shtesë kosto. Të lutem. Të jemi të qartë, opinioni edhe gjithë naftarët të cilët na përcjellin, le ndëgjojnë, edhe le tregojnë, le të shkruajnë realiteti jo ndryshe që shpëthet. Realiteti për momentin kosto nuk pagun biznesi. E po që këto pranu, qofse merrni ju, kalon te ju. Do me thonë. Po vetëm se këta duan ta ndryshojnë zotë Berjani, duan që faton çdo kon botë importuesi pagun analizat. Nëse zbërthehet, ne qytetarit nuk do t'i kushtonte më tepër se sa 20 cent, ta them
nëse mush prej një mbushje prej 50 euro makine me derivate, nuk i kushton më tepër se 20 cent, që është një vlerë simbolike. Përgjithësi, obligim i importuesve është të ofrohet mundësia, të ketë marketing, të ofrohet cilësia, të ketë shërbime më të mira. Jo tjera, të obligimet e shtetit kap t'i ofroj, ose ministrisë një rast qytetare t'i ofroj cilësinë. Zotnis Makiqe përmeni shumë mirë, është e palishme, bardhja kompetenca në dogan është e palishme. Na kemi edhe vendimin e Severisë Republikës Kosovës 2013 për respektimin e embargos për produktet nafta ruse, të futet vitën e kaluar edhe si vjet 2018 ki rritjet importit nga Rusia të naftës. Me që se kemi të ndaluar. Edhe pse është ndaluar, sa për respekton. Ki edhe deklarimet e nënkretarit të Kuvendit të Republikës Kosovës ku thotë fikën kamerat edhe futet naftë. Këtë e ka munguar edhe drejtori të doganës, për qenë të sinqert, e ka munguar, por e kanë munguar, në fakt ka qenë një tendencë e hedhjes së përgjegjësisë nga Ministria e Brendshme tek dogana dhe anasjelltas. Nuk e di, është problem mes institucioneve, është nënkretari i Kuvendit. A jemi duke importuar naftë prej Rusisë, zotis Makiqi? Unë nuk e kam këtë informacion, si pjesë që e përfaqësoj ministrinë, nuk e di, s'kam informacion. Zoti Berjani? Ka pas import nga Serbia, në atije që Serbia... Nga Rusia, plas. Në falë, veç pak, ja ta spjegojmë pak se Panqevën e ka privatizu Gazpromi. Ajo është malë, bi 60%, mos gabofsha i ka aksionet, ai malë është pro-rus, atëherë ai malë nuk ka dasht edhe su duft me hi në Kosovë. Po me taksën e cila është ngrit. Pra, vetëm të shërojmë, rrjedhimisht ka hyrë naftë nga Rusia në Kosovë. Nga... Qartësisht. Ashtu i bjen. Qysh ta kthesh ashtu. Po ne do të më vërtetun përmes doganës. Ja, kjo është e vërtetuar. Ministria e Tregtisë do të më ditë ju Ministria e Tregtisë. Edhe sa litra kanë një, sa është jam me kohë doganës i morë. Po import edhe Rusis. Pa është import, do të thonë pro-rus. Po ne pej taksës që u ngrit. Pro-rus është edhe Serbia, po jo, produkti është rus, do me thonë ai produkt s'ka pas drejt se ka embargo për Bashkimit Evropian, ai s'ka pas drejt të në Kosovë, po ka i... gaz prej Kazakistanit. Po, edhe veç deshna me cekë. Me taksën që e ngriti kryeministri 100%, asni liter, asni pik derivat nga Serbia s'ka himo. Kjo është, do me thonë, një mbështetje e fort për kryeministrin, sa i përket ma heret, aty o përgjësia të ministrat e tregtisë, dogana, ta morin përgjësim se ka leju me i produkti sërb me pro-rus. Do me thonë, ai produkt është rus. Atër më shumë. Inspektorati e vazhdimisht në koordinim me doganën, ka edhe një grup, do më një inspektuese, nuk e kam këtë informacion unë momentalisht që ka hyjë mall prej edhe pa taks apo thu. Edhe para taksës, qartë. Para taksës. Kjo ka zgjatë 3 vjet, 1 vjet. Kjo ka zgjatë kohë shumë gjatë, do me thonë për embargos, kjo është import për Serbisë ka pas gjithmonë, ai produkt është rus, po se kanë botë mollën i farë, kanë hesht, ka përfundu për problem. Dhe këtë paragjykime për argumente, po nëse... Jo, realitet është kë. Jo paragjykime, o zotni. Kjo është një realitet. Unë e përfaqësoj ministri, unë e po dhamë s'kam informacion që i kam të gjitha shënimet, në dhonat zyrtare në cilat veprojmë dhe punojmë, në për gazeta, nështë ka shkrime, ka portale, ka thashe theme, por të dhonat zyrtare të mija nuk thujnë. Zotë Makiqi, edhe një pyetje, në rastet kur analizat e naftës produkti është jashtë normave të lejuara, çka ndodh me atë produkt? A konfiskohet, a shkatërrohet, çka ndodh? Janë mosat e cilat parashihen me ligj, mund të bllokohet, të konfiskohet, të kthehet mbrapa, të asgjësohet e tjerë. Dhe në vitin e kaluar do të ka një sasi krahas këtyre parametrave që kanë dalur jashtë normave që kanë ndodhur, do të thotë pra është asgjësuar ose është larguar ose nuk e di janë procedurat tani teknike të cilat ndërmerren, nuk më përgjigj saktë çka ka ndodhur, po ato me siguri nuk janë drejt. Qartë. Edhe një çështje sa i përket licencimit të pikave të karburanteve në Kosovë, a janë të licencuara? Të gjitha. Kemi zoti Berjani këtu. Jo, e kemi trashëguar një gjendje ku një pjesë e pikave të karburanteve në veri nuk janë të licencuara. Dhe ka edhe brenda teritorit të Kosovës që nuk janë të licencuara, kemi pas ashtu një reformë legislative me një udhëzim administrativ ku disa pika karburanti nuk janë licencuar për shkak të titularit të pronës. Ka qenë udhëzim ashtu i shkruar që Ministria ka ndryer pothuajse edhe në çështjet pronësore juridike të atij që ka aplikuar dhe këtë reformë ka bërë ministri Shala, kemi nënshuar një udhëzim ku disa pika në
Republikën e Kosovës, jo në veri, po flas mund të licencohen përmes kriterëve të cilat është qie kritere ose është ka bërë lehtësim për bizneset. Dhe me këto në veri të licencohen edhe ato? Në veri? Në veri, përmes atij udhëzimi, nëse kanë probleme të natyrës pronësore juridike, do të kenë mundësi, po ka edhe të cilat refuzojnë dhe këtë gjendje kemi gjetur ne ose kemi trashëgu. Ligji 2004 bile thot atje thot në qoftë se dikush aplikon dhe nuk i përgjigjet ministria, konsiderohet se e ka marrë licencën. Ka qenë strukturë juridike e ndërtuar në kohë të ulmikut. Zoti Gashi, jeni ankuar shpeshherë duke thënë se mostrat nga trupat inspektuese, nga inspektorët, por edhe nga dogana, se laborator nuk ju dërgojnë juve, po ju dërgojnë jashtë shtetit. Jo, ka raste kur dalin jo konform, dalin keq. Edhe më janë dërgu, më herët e ndërgu në Maqedoni ose në Serbi edhe është... Kjo është për superanalizë, flasim edhe për superanalizë, po ka që është përdorë edhe në Serbi, kohën e fundit jo, më herët është përdorë, është shua edhe një inspektor, shua edhe mak petrol, nokta jenë verifiku, jenë bo analizat edhe nokta, gjatë që është edhe një kesh kuptim, derisa unë ne, si 2 laboratore të autorizum të Ministrisë të Këtis, kemi dhënë një vlerësim, që është jo konform, edhe është shumë në Serbi ose Maqedoni ka dalë konform, atër s'po ku dosh ne të nisimi si laboratore, për punën tonë. Po është regullu, ka kalu në eshti. Kohën e fundet janë ndalu, nuk janë dërgu mosa në Serbi me sa e di, është dërgu në disa rastet të arbitrajit, është dërgu në Maqedoni, ose në Shqipëri, po është mirë të ndalohet kjo praktikë. Do të kontrolohen, unë jam për të kontrolohet këtë kontrol të 2 laboratoret e autorizum, nëse janë të 2 laboratoret jo konform, atër gjindet mundësia, po jo të delegohet për jashtë dhe të kryet shërbimi analizë. Zotë Berjani, këthejmë edhe njerë të këshmimi, e kësha lutur regjin që të ndjekim... Veç pak kësha kyç të Jakupin që fse baka. Vazhdojmë më pas, kemi shumë shkurt kohë, kësha lutur regjin që të ndjekim një deklarat nga një pronar biznesi i një pompe, pra në Gjakovi, cili e ka çmimin e naftës në €1. Ky veprimi joni ka përku me një kohë që konsumi familjar është i madh në festat e fundvitit. Normal që kjo ka shërby edhe si vetëdijsim i klientëve për çmimet do më thonë shumë shtrajtat naftës dhe tendencës drejt oligopolit tregu derivatëve në Kosovë. Po normalisht që ka ndiku në ranin e profitit, po në anën tjetër ne si kompani gjithmonë kemi pasi vërtet që t'ja ofrojmë klientëve gjithmonë çmimet më të lira edhe më kompetitive në treg. Berjani, rënja e profitit, por prap ka profit. Edhe me këtë çmim të cilën e kanë. Këtë spektakël mediatik që e ka punë kohën qatë para vitit 3, unë këmë thonë, këmë thirë Ministri të Tregtisë Industrisë, ky zotëria u furnizu me... Por jo vetëm ky, ka disa pika. Këtu pika ka nërë ma vonë, ama për fillim, po flasën kjo ka qenë pika e parë. Unë e punë kërkua, në qofë se ky zotëria me 2-3 cent, mundet me mbjetu me marjë bruto, bravo i koftë. Ma mërmendja që aty ka shumë gjëra që hi në çmim. E këtë që ose e ka zgjedh me 2 cent, me mujt me mbjetu, unë e kumë kërku nga Ministria Tregtisë, të kontrollohet cilësia, të kontrollohet sasia, që ose është okej, kjo është çmimin e formon çdo operator, çdo biznes e formon çmimin vetë dhe s'ki drejt ndërhyshmim të ta. Edhe unë e përkraj që për këtë aksion që ka bu, po ministria... Jo vetëm ky, ka edhe disa pika. Ka nërë dhe disa pika, tash po hime edhe të gjile. Unë edhe e përmenëm suare ka qenë pike re, por e kem kolegë, e kem shoka, e ka shit me njerë, ka bo bujt madhe. Dje në Gjilan është shitur me 96 cent. Sot çmimi furnizuse dhe djeshit të 95 cent, 1 cent, je ekonomist i fort edhe ma mërmenja do shta kuptosh me 1 cent fitim, çka mundet bën ajo kompani që ose vetëm 1 cent marrë ka fitimin. Kjo s'ka koment. Por Ministria e Tregtisë është duke fjetë. Zotë Berjani, nëse shojmë akcizën 36 cent, mu me bo edhe një përllogaritje shumë të shpejt, akciza 36 cent, të vëshaja 18 cent, nuk ka taksa tjera, qartë. Transporti, placin e pagun zbrasis atje ku shkon në Shqipëri. Vetëm se, do thot, është më shumë se 50% e pjesës tjetër, por pra jo po operoni pas një fitim. Që e bia? S'ka pa fitim. Atëherë ky zotëria pa fitim po punoj. Pikrisht këtu është dallimin mes asaj që ka dikush sot në Gjilan po shitet një dhe dikush që ka 98 cent. Sot në Gjilan po shitet 96 cent, kjo është shqetësuese. Jo, kjo është shumë mirë për konsumatorët.
Konsumatorët duhet këta të verifikojnë çka janë të marrë. Pikërisht është zotri vetë pyete këto aksione të cilat janë marrë në këtë formë, çka ka ndërmarrë Ministria e Tregtisë Industrisë? A u shku me ja kontrollu sasinë? A u shku me ja kontrollu cilësinë? Ju lutem. Do të mirën parasysh. Unë thash edhe një herë, zoti Berioni pak është kontradikcion me mendimet, po një herë kërkon që të ketë sa më shumë kontroll dhe cilësi, tani është kundër reformës. Ne në udhëzimin e ri kemi kërkuar deri 7% të këtë produktet të naftës që janë, më kontrollu. Domthonë veç me qenë pak konsistent se jemi për kontroll edhe ministria edhe qëtash që ato flajt, ma nuk di. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Po ti thaj kemi rrit 10 fish. Jo me kemi bë. Po 120% i kemi bë. Jo ma të lutem. Po krahas, po me çato kapacitete që i kena gjithë. Edhe e dyta, ka një shpjegim edhe profesional, që importues më të vogël ose importues të mesëm e kanë më pak stoqe. Dhe kur të bjen berzë ndërkombëtare çmimi, ata më lehtë, domthonë blerin që e bojnë, ju vjen më lehtë ajo e lira, më shpejt ju vjen me shit. Ndërkohë këtyre të mëdhajve, importuesve të mëdhaj, këta blejnë me sasi të mëdha. Edhe kur bie çmimi, më ngadalë zbritin çmimin. Unë për raste konkrete nuk jam këtu për me fol, ç'është inspektorati, janë organet ku shko dyshime, ne do të bëjmë inspektimet, nuk ndikohemi nga mediat, ekonomia është e lirë e tregut, konsumatori do të më mbrojtë me cilësi, marzhën e fitimit të cakton secili importues. Nuk paragjykojmë pse ka bën 96%. Tregtarët e naftës llogaritën vetëm përfundimin e fund, secili nga një përgjigje, tregtarët e naftës llogaritën si një prej sektorit më të fortë të cilët janë, a mund që të ndikojnë në hetimin rreth autoritetit që është duke bërë tani? Presionet? Autoritetet nuk e di që ka marrë ndonjë vendim deri tani. Pritet që javën e ardhshme mos e largo deri të premten? Nëse prej 2004-s nuk ka ndruar ligji, do kisha dëshirë të ketë një vendim prej autoritetit. Dhe cili mendon se do të jetë vendimi? Ashtu si që ka RTK-ja burimet brenda asaj që ka marrë, apo? Unë e potencova nëse prej 2004 s'ka ndryshuar ligji. Edhe kontrolla me kërkesë tyne u shku të dogana. Është problem të ketë edhe një vendim në rregull. Si e parashini vendimin? Nuk e di. Është problem të ketë autoriteti konkurrencës të gjobit kompanitë e naftës. Nuk besoj. Zoti Berioni, si ju thoni që nuk ka kartel dhe raporti do të dalë si e tillë, po nëse do të ndodhë që raporti i autoritetit do të dalë se dhe do të vërtetoj që ka pasur kartel në sektorin e naftës. Sipas informatave mia, unë kam pas takim edhe me ta. S'ka shanca teorike të ketë marrëveshje mes naftarëve, s'ka shanca të ketë çmim kartel. Nëse do të ketë? Unë nuk kam informata që mund me pas, sepse nuk ka pas. Sukur të kishte pas, jam ai i pari i cili kisha ngri zërin dhe kisha kundërshtu. Sa i përket naftarëve folja dhe merret është një treg i vrasht, s'ka shanca teorike të ketë marrëveshje, të ketë çmim kartel, nuk ka pas dhe s'ka, edhe nuk duhet të ketë. Çdo marrëveshje për profit më të lartë mund të bëhet. Shanca unë sipas informatat të mia, do të binduni që s'ka pas edhe s'do të ketë. Edhe nuk e pranoj unë si kryetari i shoqatës të jem aty që me pas marrëveshje të tilla. Treg i lirë, liberal. Ne jem të e kërku regulatorë. Po paralemroni dorëheqjen nëse do të ketë raporti, do të jetë raporti që ka pasur kartel? Dëgjoj. Po. Familjës është importues, nuk e di pse. Jo, unë e ngatoj vetëm se si importues. Folim realitetin. Vetëm në fund se jemi në fund të emisionit, vetëm jo, kjo është një realitet që s'ka pas edhe s'ka. Nëse raporti do të del që ka pasur. Ashtu si që RTK-ja i kanë thënë burimet e RTK-s brenda autoritetit kanë thënë se nga informatat që kanë deri tani unë sipas informatave edhe me gjithë se unë kam pas takim me hetust. Kanë ardhur unë, kemi fol me çdo region, ju kum ndihmu në atë aspektin që me qit në shesh qofse ka. Sipas meje nuk ka. Ti apret vendim pozitiv derisa për analizën paguajnë në shteti. Ajo mbetet të shi, zotri Gashi, kaq kishim kohë, zoti Beriani, zoti Smakiq, faleminderit shumë për kohën tuaj. Po, për fund. Unë domosdoshmë ministri ka lëshuar një komunikat, ka marrë një konferencë për shtyp që mbështet çdo hetim i cili ka të bëjë me mbrojtjen e konsumatorit. Ne mbështesim çdo përfundim dhe konkluzion që del nga autoritetet që janë kompetente, qoftë edhe autoriteti kosovar i konkurrencës. Faleminderit shumë për kohën tuaj që të treve, shikues të nderuar, sipas autoritetit kosovar të konkurrencës, mos e largu deri të premten e ardhshme të javës së ardhshme do të jetë raporti i gatshëm për publikim, mbetet të shihet se si do të jetë ajo, pavarësisht
Pra se, si që thamë edhe në fillim të emisionit, ju lutem zoti Berjani, jemi në fund, jam duke bërë mbylljen. Si që thash edhe në fillim të emisionit, sipas burimeve të RTK-s, nga hetimet e deri tashme, raporti do të dalë se ka pasur kartel në mes të naftëtarëve. Kjo nuk është konfirmuar zyrtarisht nga kryetari i autoritetit, por gjithçka mbetet të shihet kur të publikohet raporti. Kaq kishte për këtë emision, faleminderit shumë që na ndoqët, natën e mirë.